A një gati për me adhoni freski verës. Ku tjetër veç në kanal vet, me super moderator në emisionin e verës djet. Me Elo Salion, Shëndrit Lumen, Bleona Dallaveraj, Edona Argnesa. Me rubrikën Ten Kids, kemi me bo aventura pa fund. A një gati me au bashkan gjit, hajde një bashkë me u. Pytja parë që përdu me ju bo, është, a keni qenë a herë në Vitalan? Po, shumë herë. Qka ju përshar mas shumë ti me bo juve në Vitalan? Me shku të trampolinat e bordha. Okej. Okay. Edhe me kësy aty, se aty më nësh me kësy shumë lartë. O ne kam qafë që janë sikur një farë sene. Apo e zikloni? Që ta mërin edhe që ta mërin atë senin edhe që ti që kopësh edhe rëshuhësh në tokë vetë. Okej, okay. Stina? Mu më pëlqen e mërin në për trampolin me kësy shumë lartë edhe me bë front flip. Bravo! Edhe apo... mu ziploni, më falë që ta dërkrize, a më veç smuta me më. Heç më stani, sët kemë me pas fri. Edhe Vitaland, veç për neve, ka bu gjithë shka, do me thoni ka bu, i ka përgatit krej gjonat veç për neve sët. Edhe na sët kemi me pas krej gjonat fri gjithë shka që dëni ju me i pas, okej? Okej. Apo prezentuajnë me nga të regu pak emrat, në cilën shkull jene, sa vjet i kene? 24 për përsi. Se më rotin e kemi shumë të madhë. Emrin e kam Stina, jam të shkolla Smalqe Mall. Okej. Okay. Unë jam Tuona, edhe jam në shkolla në Smalqe Mall, jam në klasën e 4 dalë. A jeni bashkë me Stinën ju në klasa? Po. Murate? Unë jam Murat ku shumë liu, edhe në ashtë në dini që kom dollë në jarë në kanal Z, ose në Instagram, TikTok, edhe unë jam në shkollën International Marks of Kosovo, është shkollë turke, edhe... ka me dollë një klasën e kodrët me shtaturë. Wow! Okej, okay. Am të rëgënë jo, qka kine qefë mu bukur të rritënë? Apo fillën dikush? Kjo, hajde, Stina. Unë, kam qefë mu bukur në gëtore edhe arsimtore e klasës 9 për Gjermanisht. Okej, okay. E Gjermanishtën hajde, na? Po. Bravo, ku e kemë su Gjermanishtën si? Të mame. Të mame? Tuana? Unë kam qef më bo aktore, edhe pse jam aktore. Për ndryshe, Tuana është super aktore. Murat? Apo e qatë pak kryt Murat, se s'po prejë shumë? Se s'po më i qatë që më më falj. Okej. Okay. Unë kam qef më bo president i Kosovës, wow. Se po të me ndalu mas për ingruhin grupole, le në Kosovë, të përdur ma shumë solar panola, tani me busi lajnë kejtë, po? Me fulme edhe tjera qëtetë të presidin të që me përdur edhe ata, solar panolja, ta një ngruhja globale mund të ndalohet. Se vota është halon në kohën e okullet. Okej, okay. Edhe ti ki qëfë me u bu president? Po. E patër fjallëm të muzika, si në ata që këmë qef më bo këngëtore. Apo e lëshona naj muzika, e një gati për me kësë. Fuuu! Oh! Ok, si në atë rëgën cira këngë të pëlqen? Lam të mirë. Lam të mirë? Po. Ku shëknë lam të mirë? Në duket gjensila? Po. Apo? Ok, hajde po e lëshona këngë lam të mirë. A e dinë edhe ju tjertë këtë këngë? Po. Unë ju. Ok. Kemi mirëshu që ta shkon për shefin e juj, që ka të dëni jo? Sina një herë, pas taj Tuana, pas taj edhe Murati, okej? Okay? Okej. Okay. A është kjo? Po. Hajda. Ja, ti mos më kërpo të të them jam të mirë.
mësu këtë këngë Sina? Mami, i lëqen këngë atë reja që dalë. Okej, dhe me thonë krejtë këngë të reja që dalën, mami të mësën. Po. A të ka thonë mami që te ki zoshë shumë për muzikë? Po. Toan, të regëm të cilën këngë e dalën? Mary Krajtë. Kush e kënon Mary Krajtë? Ull Limoni. Ull Limoni? Po. Okej, ty të pëlqen Ull Limoni, a? Edhe në. Edhe ty? Okej, shta prapa, shkemi me këmua dhe kemi me këty. Edhe kuj? Mami Tan! Edhe mami të Muratit i pëlqen. Pra kjo këngë shkën për mami në Muratit. Qenë shumë, është Mert dhe Mirë, atë që i dyshtymë, së është kongë shumë exciting. Wow. Okay. E kom një kongë qitër që është ma shumë për fëmi. Okay. A jo sotë, a më skotë, a thajtë të qënë atë që i dyshtymë. Për ndryshet e dhe në tërshishtën, apo? E vetë. Ku e kemë su, e vetë. Abi, ku e kemë su tërshishtën? Pri familjes, fjojnë e me porë ku në tërkishtë. Okay. Cila ka qenë fjojnë a ju të e porë tërshishtë? Anna. Okay. Nëse kishit mujt me e vendos një lojnë në Vitalen, cila kish me qenë qajë lojna? Hajde të ona. Përdi, atë trampolina që janë që t'i lidhin,
edhe shumë eksan shumë nani. Për më të vegjel. Okej, okay. Hajda. Unë kom qef me pos një vend të karting, që të një fëmi që kanë qef me bukora, mënë me bukora. E nësa kështë qenë ai karakter në filmin Vizat i Mur, cili karakter kështë qenë? Unë kisha qenë. Këte me nëjë, veç pak. Optimus Prime. Wonder Woman. Wonder Woman. Tuana? Spider-Man. Okej. Okay. Pse këtë gjithë ti karakterin e Spider-Manet? Se nëse du më shku dy gën edhe ka shumë të rafi i vëshme me një shku, vëshme me që majhë dhe me shku dhe vëshme me kërë të nga du kizë. Co e në të rëndësysh me ditë lindjet për ju pa? Më në shumë të rëndësyshme, sepse aty o në faktën që goritim ka jam shumë të dhe gëzohet. Më në përshem kësindja se edishem të rritë në shumë dhe President, të gëna te dikindjet për ty sa e në të rëndësishme? Për mu dikindjet që në shumë të rëndësishme, se atëherë për rikna, për boj një vjetë pa shumë, për për me murje ma shumë, që për mu me shimu, a unë menje. Po, kujtina? Kujtina, po, a mu kom qef që më shme shku po atë shpice, unë kom qef me shriju ditë të mira. Murat, apo më tregon pak për ty. Tash ti je pak ma i njoftën, po të shkojnë njerëzit. Tregon pak qysh po njesht edhe në shkollat aty që Murat është bëj famshëm, të kompon me presidentin. Shkojnë shumë. Shumë hap. Shumë hap. Tuana për ndryshe është edhe aktore. Edhe ka luajtur në seriale. Edhe ka qef shumë, ka qef shumë aktrime. Po e pysim të onën, cila është pjesa ma e mira, për shambull ku jeni ti mirë në aktre? Kur e më kanë, kur e këmë bu një pjesë që në duke marë me bu, edhe ti dhe në të ishtë që me bu që s'ka lindje, më s'ma marë mëve, edhe tani edhe në se këmë bu ka, që e këmë bu edhe një herë, edhe në se këmë bu apetë, ndërkash, ka qef me u bu këngëtore. Po, ka qef me u bu edhe mësuse e gjermanishtës, apo? A mund është më nga këndu një kongë, kështu për qef, e qëta është visë prej teje për dumeni? Hajde këtësina, pak. Po shohemi? Po! Oh!